Ana e vrejnë që janë shumë fake. Problemi jem, më konë që unë nuk di më konë fake, unë jam që kjo. Unë që ato që e shoh, e thëm. Jo ato që e shoh edhe më munu ta shtim, Po, më për munu që kjo ndoshta konë me arsyeja. Nëse hin mrena e sheh që nuk është, A i sheh Energjia prap njëjtë. në Big Brother? Jo, Kur? Jo. Auror? Qa është kjo pyetje? Aurora, nëse do ishte mundësia me ju nda, do ndajeshit? Po. Direkt? Do e kishe pranu? E unë e çdo sa në thëmë që është një mundësi edhe kur të afrohet një diçka pse më shumë shqetësu, në momentin që më kishtë thonë që do të më nda se diçka, kisha thonë që është diçka mirë, edhe pse jo. Po për një me, se Kishe unë, sfidu vetën vetëm, mund themi, pa krahën e motrës. Gjeneta. Pavarësisht që më ka një mu shumë, ama e kisha bo dhe vetë. Unë e kum pas qef mi pa të ndame, se pajsha Suanitën që nuk po e gjenë vetën aty mrenda, s'po ka me koj me bua muhabet, edhe veç ja bëj ke rrafsh banore, veç po ke E Aurorën e ku pa shumë shumë ma energjike, edhe ja thash edhe po ja thash edhe në prapasken që analizat, argumentet i ka pas shumë të forta, po pse një moment e thëjke dhe u tërheqke, a ish momenti që u friksojke banorëve, a thisht e pajke që pe devijoj muhabetin edhe ja vlejke tani në të vetën. Edhe a ki me hi me atë motrën tjetër që ka folë surprizë. Jo, atë që unë e kum Jo, bo, ka funde e kuptova që do të mi bo pak senet ma të mëdhaja, edhe miri përsërit si sa herë. Unë jam jashtë njeri që ta them një diçka që e menoj, s'ka lidhje atë pëlqen ty, atë pëlqen, ta them ty edhe e kry, edhe nuk, ma ti mundesh me qelë se ti, mund s'merrna me ty, po ato mrena nuk është kështu. Mrena do të me ngrit pak zonin, pak ma shumë se që dohet, me përsërit një sen edhe mja ushti tjerëve në kry edhe jashtë, që është qashtu, e.